Në fillim të dimrit, Veri Jug ka udhëtuar në zonën e Çermenikës, ndanë parkut kombëtar të Shebenik Jabllanicës dhe është ndalur në fshatin Kuturman, një fshat I rralluar për shkak të largimit të rinjve nëpër botë. Në fokus të kameras, puna e një nallbani për mbathjen e një thundrakëve. Një zanat në zhdukje, por I domosdoshëm në fshatrat malor. Veterineri I zonës Kujtim Kujtila rrëfen vështirësitë e fermerëve të vegjël për mbajtjen e bakteve dhe më pas plugimi I tokës me përmend nga një bujk, si në kohët primitive. Ndiqni reportazhin Kuturmani, fshati I rralluar në Çermenikë, realizuar nga moderatori I emisioneve Veri Jug, gazetari Agim Pipa, të djelën, premier, ora 13:30.